Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini edhe në këtë të mërkurë në programin tuaj Pardon My French. Sot nuk jam me Lei Krajën, sot më është rikthyer Arbër Çepani në radio, edhe mirë se rikthehesh Arbër në program. Është shumë kënaqësi të kem në studio. Kënaqësia ime është e madhe që të jem sërish në familjen time të Club Albania Radios dhe me gjitha me ty. Ka marr malli që të isha këtu. Si e? Mirë, ashtu. Mund t'isha dhe më mirë, sigurisht, ka që nga momentet më të vështira që kem kaluar unë dhe familja ime. Por, duhet bëhemi të fortë edhe për ata që nuk janë më, dhe të shikojmë për para dhe për të përçuar mesazhet e atyre që nuk janë më. Unë e di që ti je një djalë shumë i fortë dhe një djalë që jep mesazhe shumë të bukura. Ne do të vazhdojmë programin, sigurisht që do të flasim për temat tona dhe do të vazhdojmë atë që ti bëje edhe përpara se të ndodhte lajmi që tronditi të gjithë Shqipërinë, jo vetëm ju. Kështu që unë gjej rastin të ta them sot nëpërmjet radios dhe personalisht ngushëllimet më të sinqerta për ty dhe për gjithë familjen tuaj. E lirën dua të maputhësh shumë shumë fort. Sigurisht që emri i mirë i Gertit do të vazhdojë të ketë jehon për shumë vite dhe për shumë breza të tjerë të cilët do të mësojnë se sa i mrekullueshëm ishte ai. E vlerësoj shumë realisht. Kështu që mirëserdhe edhe një herë. Kjo është hapja e programit për sot. Është shumë kënaqësi që sot jemi me Arbërin, do doja të ishte edhe Lei, por nuk e kemi Lein. Lei ka zgjedhur që këtë javë të bëjë një surprizë shumë të këndshme për nënën e saj, e cila feston 60 vjetorin e lindjes edhe jeton në Amerikë, kështu që nuk më bëtë të dy këtë sezon. Po, nga java që vjen, jam i sigur që do jemi të tre dhe... Nga java që vjen do t'jemi të tre dhe do të vazhdojmë këtë program, i cili na bën të ndihemi shumë mirë, jo vetëm ne, po besoj edhe ju që na ndiqni çdo të mërkur. Shkëputemi për pak dhe rikthehemi në program. Alo, e nisa me alo të madhe. Mirë se vjen Evi Reçi në Top Albania Radio. Përshëndetje. Mirë se të gjetëm e mira, të duam shumë nga Tirana, ty dhe gjithë familjen tënde të bukur. Sa ju dua unë ta dini dhe sa mall kam për ju ta dini, o zot, do dëgjoj shqip në radio. Ti dëgjon shqip në radio, ne dëgjojmë ato zhurmat, ato tingëllimat e bebit, ato zilet e bukura që janë për ta vendosur në gjumë dhe qetësuar. Evi, është shumë kënaqësi që të kemi, por tashmë që ti ke një tjetër status, besoj që është hera e parë që po pyetesh në shqip dhe po jep një intervistë të shkurtër. Na thuaj pak fillimisht se si po ndihesh tashmë që je bërë nën edhe sollën në jetë djalin tënd dhe të Kledit, se gjithmonë mamat mbahen me Kimet. Aster në jetë, domethënë si po e përjeton këtë periudhë? E vërtetë që isha parë që flas, edhe pse nuk kam pasur vërtet dhe kohë, edhe ta them vërtet nerva, sepse ditët e para dihet që janë pak të vështira, pas spitalit, domethënë mundesh të qëndroja disa ditë në shtëpi për të kuptuar si funksionon, çfarë ndodh, netet pa gjumë, sfidat me veten, sepse gjithmonë mendojmë që okay, fëmia është në vend të parë, por harrojmë që edhe ne jemi në një provë. Shpeshherë kam qarë, shpeshherë jam nevrikosur, shpeshherë jam lumturuar, po ato ditë të para janë vërtet kështu me emocione që lëkunde shumë shumë thjesht edhe ti nuk di nga t'janisësh. Po kurse jam nevrikosur, më doli imazhi i Kledit përpara. Domethënë çdo ke thëgur i zill këto ditë, ëh? Çka bën Kledi këto ditë? Ke Kledi e fatmirësisht është një ndihmë e madhe, vërtet, e madje ka filluar të mësoj gjëra të lexoj, se ne gratë lexojmë që kur ngelim shtazan gjitha gjërat, po burrat ndonjëherë kur lind fëmia fillojnë të lexojnë dhe janë më praktik, pra nuk para përgatiten ndër shumë. Po vërtet Kledi mban ato orët e vona, me thënë të drejtën, që do të çohet për qumshin. Oh, sa i mirë. Po, e kemi ndaj çik si punë. Edhe shumë shumë i dedikuar për momentin, është ato baballare që kështu shkon blen gjërat që edhe pa e ditur unë, shikoj se mora të tjetën se duhet. Nga kjo anë jam okay. Je shumë mirë. Bëhet shumë qefi. Dgjoj, tani sim pak kanë fillimi fare nga emri. A treko pak për emrin, kush e zgjodhi, si e zgjodhi, ç'kuptimin Aster apo jo? Mhm.
Emrin e kam zgjedhur unë sigurisht me aprovimin të plotë të Gledit. Aster, unë desha një emër në fakt që ka një kuptim, po që nuk është emër. Dhe duke pasur shumë dikim nga kultura greke, sepse jam rritur aty, fjala Asteri do thot yll, por nuk është emër në greqisht. Domethënë, nëse ne kemi si emër, në greqisht nuk ekziston. Ne kemi yllëra në Shqipëri, limanin, ylli Bank. Por nuk kishim një Aster, po. Aster është yll, siç del pastaj në anglisht e star. Okay. Që, më pas të pashë që ishte dhe një lule që çelte në shtator. Okay. Edhe duke e prisni masterin në shtator, tash okay, ka pas ka një kuptim të dyfish, kështu që ky është kuptimi i emrit. Dhe është shumë i bukur në fakt. Evi, ti ke përjetuar, le të themi, të gjitha fazat e shtatzanisë tënde në Shqipëri dhe pastaj procesin e lindjes vendose ta bëje në Austri. Na thuaj pak të ndryshimin përveç komenteve që ti e di që do ishin nga anë tona këtej, se kemi shumë fiksim, ne ti themi një nënë e shtatë zanë pëse ishë ndoshur, do me thëmë, po kjo është një tjetër bised. Në thuaj pak të pjesën e ndryshimeve të kontroleve, ndoshta protokollit, edhe pëse zjo dhe pikërish që ta bëje lindje në atje? Ta bëje austriak, Astri. Ta bëje austriak. Shiko, në Shqipëri kam pasur një shëzani shumë aktive. Nuk kam qenë vërtet aktive në për evente në... Këte e konfirmoj edhe unë, kam parë ishte duke kërcyr aty deri në 12 natës. Te kërcyr një Araldos. Po, po. Me vërtet, jo, fatmirësisht dhe këte uroj që çdo grua që është shëzani ta kaloj, sepse kur je shëzani nuk je sëmur, si mund të ketë komplikime, pa tjetër, por... kur je mirë, është okay, jesh aktive dhe unë vërtet gjitha kontrollat që dhe sari kam kryer në Shqipëri. Pa. Më pas 2 muaj gjys, po rreth fundit më kanë që postova në Austri, ishte për shkak të komoditetit që më ofroi këtej, jo se në Shqipëri nuk do e kisha, por kishte një protokoll pak më ndryshe. Ka dhe bëra dhe para sa kohësh një questions në Instagram që më pyetnin edhe ajo që vure ishte që exageronin për mirë në kujdesin që kishin në spital. Okay. Dhe më thonë, të karë në majtë të hundës gjithë kujdesin. Kujdes. Si ka mundësi? Dhe më thonë, po, ndjesa dhe në cikletë, të thashë këto tani, po, se janë kaqë kujdesëm. Shteti austriak më pas të vendosë një mami kristik fatas për të ardhur në shtëpi dhe mua një deri dy herë një javë më vjen një grua e cila kontrollon fëmijën, peshën, lëkurën. Oh, sa mirë. Edhe ishte ja. Ah, zgjua. U duk sikur tha mama që tani. Po. Dhe diçka ishte super e kontrolluar dhe patjetër dhe lindja që un kalova ditën që do lindja ishte pak e vështirë se doja të bëja një lindje natyrale, por nuk ndodhi ashtu. Gjithçka ishte në kujdesin perfekt të spitalit. Sigurisht edhe për faktin praktik që Kledi është me letrat austriake dhe automatikisht. Pra Kledi është austriak, kështu që edhe djali duhet të ishte austriak. Kledi, çfarë thot, domethënë, i ka lexuar ti the që është i kujdesshëm, lexon edhe pjesën e postpartumit e ka lexuar Kledi? Oh, Kledi pati një moment shumë funny, shumë më qesharake, sepse që ditën e dytë që unë linda, jemi mos ke depresion postpartum? Domethënë, i kishte marrë informacionet e duhura. Po pyeti edhe një herë tjetër, ndoshta do mvi apo jo. Ti trash, po më streson. Në fakt, e kështë duar dhe kujtonde se vinte me një herë kjo gjë. Ta shë fatë mirë si të kam gjë, po dhe nëse do kem, nuk besë se do e kupoj direkt. Je mirë, nëse do qash, ka probleme. I pas ka lexuar të gjitha gjërat. Dhe me që jemi të kjo tem, e vjendoshta shumë vajzave që po na dëgjojnë, që mund tjenë pritje të mbol, ose sa po kanë sjenë në jetë fëmijët e tyre. Si e ke përjetuar këtë pjesën e postpartumi? Dhe qëfar duhet të bëj një nën ere në situata kur ndjet e dobët emocionalisht, le temi? Po, dopsia emocionale, ju një dhe ati zhjede shumë mirë, vjen që në momentet e para të shazanit, sepse që nga ndryshimi hormonale deri te komentet e njerëzve, një grua nuk është e përgatitur se shpandohet në trupin e saj. A është më tepër në postpartum që
nuk po flas për kilet estetike, po për ndryshim ta në brendësi, organet të tua, hormonet, ti që nuk ke një rutinë tjetër, totalisht tjetër. Unë shoh veten time që për të bërë mëngjesin duhet të shpenzoj gati një orë gjysmë për të marrë me asërin, pastaj të çohem të pi një kafe. Domethënë diçka ndryshon, edhe ajo që unë këshilloj është që në fazën e shtatzanis këshillat patjetër që do të vinë, edhe për mirë, ëh, se kanë disa njerëz që japin pa i pyetur. Po, besoj që çdo grua e di shumë mirë ku është, e di shumë mirë ku çalon vetë ajo, edhe para se të ngjelë shtatzan. Dhe më pas se postpartum është ajo që ti duhet të kesh shumë kujdes nga pikërisht nga komentet, dhe të di se ti po bën më të mirë, sepse askush nuk ka lindur me një manual prindërimi që ta çojmë edhe ta shpërndajmë sa herë bëhet dikush më fëmijë. Do gabojmë, do mësojmë. Djali të djelen ka mbushur një muaj, edhe nga java parë deri në muajin deri në javën e fundit, domethënë javën e katërt, ka ndryshuar shumë dhe ke ndryshuar edhe ne shumë. Edhe kujt i ngjan? Këto pyetje tipike shqiptare. Tani në fytyrë ton edhe më duket se si unë. Okej. Ka shumë ka hijen e kledit, po si kisha parashikuar dhe unë dhe kledit që çunat i ngjajnë mamat. Ja, okej, okay. Jeni okej. Okay. Po me që jemi të çunat, si e kishe dëshirën ti, tani ka lindur çunë dhe ti do të thuash çun patjetër, po a kishe ndoshta të kishe një shoqe të ngushtë të vockël? Apo ka kohë për atë? Pra pyetje tipike shqiptare, sa ke lindur kur do bësh dytin? Gjithë të mendoni, duke qenë se unë isha gocë e vetme, më thoshin asa mirë do të ishte të kishe gocë, sepse do ta kishte si motër. Brenda vetes e ndjeja dhe para se ta zbuloja gjinin që ndoshta nuk ishte vajzë. Kledi thoshte që çuni ndoshta do të rinte ty më mirë se domethënë janë më të lidhur me nënat. Si, janë më të lidhur edhe e kesin mbështetje, por që Kleti nuk ka dashur ta dinte gjininë. Unë thjesht e zbulova se zduroja dot, dhe isha shumë e lumtur që ishte djalë, për faktin që ndodhi ajo ndjesia që më kishin thënë gjithë se do ta kesh si vlla, si një mbështetje që edhe kur nuk është Kleti për shembull në punë jashtë shtetit, ai do jetë prezent aty. Po nuk ka rëndësi. Prapë do thoya që nuk ka rëndësi gjinia, vajzat janë. Është shumë e vërtetë, nuk ka rëndësi fare gjinia, mjafton të plotësohesh shpirtërisht edhe ti të mësosh një jetë të re që të pret, të mësosh me një jetë që të ndryshoj totalisht nga ajo që kishe më parë. Dhe kjo është sfida më e madhe, ta edukosh, se deri tani besoj 3 mujorësh i parë shu për të pirë, të dali, nuk e se ka diçka që duhet të fokusohesh më shumë se sa kaq. Më vonë besoj fillon sfida e vërtetë. Unë dhe një pyetje kam për ne që të duam dhe që na do sigurisht. Ku do të takojmë? Vetëm Vienë apo do vish në Tiranë në një moment të caktuar? Domethënë Un jam në Bregen, kështu që mund të vish edhe në Zvicër, edhe në Austri, Arbër. Pra me një rrugë të Evi ne shohim dy shtete të ndryshëm. Rasim dy zogj. Mirë atë, do të mesazh ishte që për momentin andej. Për momentin do jesh andej dhe ne që të duam do vim andej, apo jo? Unë ju dua edhe do vi. Ju që më doni do vini kthej. Kështu e bëjmë exchange po quhet. Me radh. Do me thënë, Evi, keni vendosur që për momentin t'jeni të fokusuar në Austri edhe Shqipëria mund t'jetë për pak më vonë, apo jo? Shumë shpejt do vi në Shqipëri, se sigurisht kemi dhe punë në ndëri, por rësatë se sa stabilizohet me vaksinat, me vizitat, me këto gjithë të të fillim, është mirë t'i bëjmë këte dhe pastaj do jetë sigurisht vajtjarë dhe Shqipëri, Austri, nuk ka takën për vitet e para, kështu është plani. Evi, të urojmë shumë suksese, urime dhe një herë dhe me jetë shumë të gjatë të voglit, po edhe ju bashk, ta shioni. Ma përqafo dhe kledin, në, se edhe i ka... Edhe kledin, po, se e kemi gjanë, po edhe ta shioni sa më shumë këtë fazë të redje të stuaj e cila ju ka ndryshuar, ndoshta ju ka bërë të jeni pa gjumë, por ju ka bërë edhe më të ndjeshëm, edhe më të afërt me njëri tjetrin, apo jo? Shumë, loti vu, Jonida. Ta besoj shumë mirë, dy herë motra jote këtu. Evi, shumë faleminderit zemër.
Ju puth fort. Faleminderit për këtë ndërhyrje. Të urojmë gjithë të mira ty të vogël të kredit. Ciao ciao. Ne shkëputemi për pak dhe rikthehemi sërish me Pardon My French. Arbër, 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 ti nuk e di, por gjatë gjithë këtyre javëve, Lej i Kraja ka bërë ca misione shumë interesante në terren. Kemi takuar njerëz të cilët... Mata harion. Po, të cilët nga kanë dhënë mendimet e tyre në përmjet mesajëve të shkruara, kanë qënë shumë interesante ato pusullat që kanë vendosur të globi që ne kemi patur tek... sheshi, të cilin ne kemi shumë dëshirë ta quajmë sheshi Top Albanias këtu tek arena. Por këtë javë kemi bërë disa vox pope në lidhje me një pyetje shumë interesante dhe do të ftoj aty po dhe të gjithë dëgjuesit që të na ndiqnin. E shikojmë Lejin në terren. Hey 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 guys, sot të dalim të sheshi që e konsiderojmë ne sheshi Top Albania Radios. Do t'i bëjmë kalimtarve ca pyetje shumë të lezetshme. Kështu që më ndiqni. Sa i përket një arome, çfarë është një aromë që të sjell kujtime? Që sa herë kujton këtë aromën, kujton diçka të veçantë. Domethënë aroma bukës mund të sjellë një kujtim të veçantë. Mund të mos sjellë kujtime të fëmijërisë. A fëmijëria? Aroma librave të shkollës? Sa qet. Aroma gruas ndoshta? Aroma gruas gjithmonë. Aroma nënës. Aroma shtëpisë. E gjyshës e këto. Se di ndoshta shtëpia? Ja, aroma shtëpisë është aroma më e bukur në botë, apo jo? Po. Aroma e katunit. E katunit, çfarë kujtimesh po? Po kujtime kur koni i vogël. Ç'të? Aroma e babit. Aroma babit, a sa e bukur, po ty? Edhe mua e njëjtë e babit. Ti jo mamit. E mamit dallon më asha. Me babin nuk rri shumë, po kur të rri të shijon shumë. Po. Ja, kur i kthehemi sërish në pjesën e dytë të Pardon My French, dhe si që tham, kemi të ftuar sot një grua, një pedagoge, një psikologe shumë të njohur dhe tashmë moderatore, apo jo? Në përpjekje për të bërë moderatore. E ke edhe këto. Jorida Rustemi, shumë kënaqësi që të kemi në Top Albania Radio. Shumë faleminderit për ftesën, jam e nderuar. Mirë se na erdhën në shtëpinë tonë, është... Tu ka edhe një çun, nuk është vetëm version grash, sepse përveç Jonidës edhe Lejit që se kemi këtë javë, por jam edhe unë që e prish pak atë faktorin feminil me ambëlsi, do thoj, apo jo, Jonçë? Pa tjetër. E për të qasur pak drejt barazis gjinore, po. Po. Prandaj të kemi në program, që të ruash komplet balancën. Mirë se na erdhe, mirë se na erdhe, dhe të përkëzoj për gjithë figurën tënde, sepse për gjithë figurën tënde të pastër, në sa i përket kemi gjithmonë një debat për realitetin televiziv, realitetin se çfarë promovohet, se çfarë del nëpër televizion, se si duhet të bërtasësh që të jesh më evident, ndërsa figura jote, të përgëzoj për këtë, ka qenë, është dhe besoj do mbetet gjithmonë një figurë që përçon vetëm një lloj mirësie, një lloj edukate dhe një lloj profesionalizmi që të bën të dëgjosh edhe pa bërtitur. Dhe kjo është për të përgëzuar për figura televizive si puna juaj. Më plërsoj pa fundësisht, faleminderit. Faleminderit që në studion tonë. E bëm pak të ngrohtë situatën, fillim se kështu në fakt nisi dhe biseda për para se të hynim në studio. Jorida Rustemi, tashmë prej disa javësh, është pjesë e Goca dhe Gra, por ju e keni parë në shumë vite, teksa ka dhënë mendimet e saj për tema të ndryshme, aktiviste, ke ngritur zërin, mbron të drejtat e njeriu, të fëmijëve, kryesisht, po ashtu edhe për pjesën që njerëzit mund t'ju drejtojnë ju tek avokati i popullit kundër torturës, e shumë gjëra të tjera, të cilat më pas të sollën në një studio me katër zonja të tjera. Do donim shumë të dinim se si po e përjeton këtë eksperiencë dhe se si erdhi ftesa për të qenë pjesë e Goca dhe Gra, Jorid. Ftesa ishte shumë spontane, në fakt edhe unë surprizë, ishte një mund të vish pak Top Channel-i nga Samir, i cili ishte edhe një nga autorët e Big Brotherit me të cilët unë bashkëpunova si psikologe, tani është fakt i njohur. Mund desh të dilja tek Fan Club të sqaroja çështjen e edhomosbardh. Ishte një pasoj pra, me sa duket ishte vlerësuar puna dhe utrita. Ende nuk jam shumë e qartë në lidhje me cila është pritshmëria, pasi figurat i kemi sa të ndryshme, aq edhe të ngjashme mes vedit, pra kemi dy personazhe fitus, do t'i quaja të Big Brotherit, kemi një aktore fantastike që e do publiku, aktore humori, kemi një vajzë të re e cila është duke u promovuar në fushën e politikës, gazetarisë. Jam edhe unë që jam psikologë në
atë çfarë është thelbi im, me përgjegjësi familjare, me dy fëmijë për të rritur, dhe me një përballje e cila neve na vjen natyrshëm që të mos ta kemi me zën kanë, ndërkohë që shoqë pritet që është edhe kjo kërkesë, le të themi, nga publiku ose si pritshmëri. Mm-hmm. Ndjehet sikur do duhet që të shkoj atje që të keni debate nevoja. Ndërkohë që ne në fakt nuk është se jemi shumë në val të ndryshme, mund të shprehim të njëjtin koncept në forma të ndryshme, po në të menduar jemi i afrojmë njëra tjetrës për atë që bën logjik, që bën sens. Mm-hmm. A e bën më interesante dhe më të pasur faktin që jeni të ndryshme nga njëra tjetra, pra ndoshta kjo bën të keni këndvështrime të ndryshme pavarësisht se goca dhe gra, pra njëta nga njëti seks, le të themi, por ta shikonin këndvështrime të ndryshme në raport me jetët e ndryshme që keni gjithë secila për jush. Po, pra po, edhe qasja me njerëzit e secilës prej nesh është e ndryshme, dhe qasja me median sociale apo me të gjitha çfarë janë portale, ne kemi të ndryshme, kështu që logjikisht ka aspekte aty brenda që janë të ndryshme. Ka ca vështirësi të tjera që mund të jenë pak teknike në mënyrën se si mund të vendosemi në komunikim. Pasi për shembull në rastin tim un isha në një tjetër lloj marrëdhënie, jemi me dy prej vajzave që kanë qenë në Big Brother, mm-hmm. Dhe tani është pak më e vështirë, le të themi, për tu rivendosur në marrëdhënie, pasi tjetër ishte ajo gjëja ku ti di për jetimet e brëndshme dhe tjetër është ajo se çfarë lejohet. Dhe në fushën e psikologjisë, në fakt, përpjekja është ajo çfarë është etike, është që të minimizosh potencialin e marrëdhënieve shumëfishe. Aktualisht nuk kemi natë marrëdhënie, kështu që është tjetër, po gjithsesi marrëdhëniet shumëfishe, pra të qenurit, le të themi, psikolog apo dhe pedagog i dikujt, është një diçka që s'është e lejushme ose s'është e këshilluar, mm-hmm. Dhe mund të ndodhë vetëm në rastet kur nuk ka ofruar të tjerë të shërbimit. Për ata që po na dëgjojnë, po unë doja ta specifikoja pak se çfarë rëndësie ka psikologu në një reality show si Big Brotheri. Unë dhe Jon që mund ta vërtetojmë këtë fakt. Në fakt ne kur flisnim me personin që ishte për te që nuk e shikonim, dëgjoni vetëm zërin. Ne kemi bërë takimet në rastin ton, ndoshta atëherë nuk ka qenë vetëm zëri dhe u vlerësua që do duaj që të ishte kjo. Kur ti flisje me psikologun, ishte praktikisht dritarja më dritë që ti kishe në gjithë atë reality. Kur ishte ai moment, ti e shikoje atë si një perëndi, domethënë, e shikoje si një dhe ti krijon një lloj afeksioni. Në rastin ton ne nuk e dinim kush ishte, nuk e dinim imazhin e atij personi. Jemi afeksionuar vetëm nëpërmjet zërit. Jemi afeksionuar me atë njerëz nëpërmjet zërit, dhe kur kemi dalë dhe kemi takuar, ishte kështu si takuam një qenie idilike. Dhe e kuptoj tani kur thua me dy vajzat që ke patur të marrëdhënie brenda shtëpisë, dhe tani ndoshta mund të jetë çuditshme që jemi bash moderatore në. Ne kemi kaluar dhe procesin e vlerësimit psikologjik para se sa të fillonte show, kështu që tek vlerësimi psikologjik bëheshin të tëra ato që nga niveli ankthit, niveli depresionit potencial, ca karakteristikat personalitetit, mënyrat të zgjedhjes apo të zgjidhjes së problemeve apo të zgjedhjes së problemeve që do dohet zgjidhjes se s'mund merresh me të tëra. Pra, ishte kjo gjëja. Tek Big Brother i veçanërisht psikologu është shumë i nevojshëm. Është thënë që është eksperiment social, është më tepër se aq, është shumë më tepër se aq. Duket sikur dhe është faktikisht sikur gjithçka është atje dhe gjithçka mund ta ndryshojë jetën tënde, dhe fakti është ashtu që jeta jote mund të ndryshojë pasi të dalësh, dhe mund të shkojë për shumë mirë, mund të shkojë për shumë keq, dhe një ndim apo një z aty i cili të ndihmoj minimalisht të dëgjosh veten pa qenë në vëzhgimin e të tjerëve, madje as të produksionit, është lehtësuese në më të paktën. Besoj edhe për ty personalisht ka qenë një eksperiencë interesante dhe ndryshe nga të tjerat. E kam vlerësuar dhe e kam bërë me dëshirë, madje edhe në ditë festash, edhe në ditë të dielësh, e kam bërë me dëshirë sepse ishte një gjë që e ndiqja si njeri, si profesioniste nga jashtë, por kisha mundësi edhe ta bëja më mirë duke qenë dhe brenda. Është e kuptueshme dhe marrëdhënia që ndoshta ti ke në të njëjtën tavolinë tani me gocat, por unë nuk do doja të ndalesh tek marrëdhënia që mund të kesh vetëm me Eglën apo me Heidin, por me katër vajzat e tjera. Edhe pse kanë kaluar. Po, me dy të tjera që ju bëra shtat. Ne bëre shumë. Ideja është që në një program ku
ndoshta mbi vendosen mendimet, zërat. Sa e vështirë është për një psikologë që të marr fjalën? Pra, kur duhet të thot diçka? Jo, shumë e lehtë për ta marr fjalën. Mm-hmm. Thjesht ne psikologët, ndonse kemi secili natyrën e vet, ne psikologët kemi prirjen që të dëgjojmë përpara se të flasim. Dhe nëse na ndërpritet fjala, jemi ndoshta vjen edhe natyrshëm të trajnuar që të mos e vazhdojmë bisedën për të arrim të kuptojmë se çfarë po kërkon të tjetri përballë. Kështu që unë e mësuar edhe me studio televizive, mund ta bëj atë gjë edhe për efekt show, mm-hmm. por preferoj të mos ta bëj. Kan kaluar shumë pak ditë, le të themi, kjo është java e tretë që jemi me goca dhe gra, po a ke krijuar me ndonjërin nga vajzat ndoshta, le të themi, këtë kuptimin me sy apo shumë herët për patur herët, këtë lloj kimie me ne me po përpiqemi që ta ndërtojmë marrëdhënien. Kemi qenë edhe në drek bashkë, ishim edhe në teatrin ku ishte Rudina që na ftoi dhe mm-hmm. na bëri shumë mirë. Praktikisht po përpiqemi që të ndërtojmë një marrëdhënie për të njohur pak më shumë, për të njohur që të kemi më tepër harmoni, pasi është e nevojshme harmonia edhe për të ngritur një debat shëndetshëm. Nuk e di ajo përgjigja. Vim nga një sezon i kaluar në cilën ka patur shumë debate mes njëra tjetrës. Po, ishte agresiv në gjykimin tim. Goxha. Si ti preke pak më përpara the që pretendohet që të ketë gjithashtu debate nga opinioni publik, duket sikur në Shqipëri po nuk pati pak debate dhe nuk pati pak zënka, duket sikur po them gati gati në thonjzat dështon emisioni. Ndjen si një lloj presioni këtë gjë? Jo, në fakt personalisht nuk e ndjej si presion, e shoh në komentet, sepse i lexojm komentet, mm-hmm. duhet që të kuptojmë edhe mm-hmm. ku jemi. Është dallohet që ka një lloj tendence mes komentuesve që të na fusin në përballje, qoftë edhe të na bën që të ndjehemi që si jemi aq të vlerë sa dikush tjetër. Për shembull, po në vetvete un e shoh edhe si një mënyrë për të shfaqur atë çfarë jo ose atë çfarë do të shfaqesh nga vetja, pasi ngjyrat i kemi të tërë. Atë çfarë do të shfaqesh nga vetja mund ta bësh. Jurida, cila ishte frika jote, le ta quajmë frikë, po mund të ketë qenë ndoshta një lloj meraku, mm-hmm. përpara se të niste programi dhe tani që ka nisur. Nuk pata shumë kohën për ta menduar okay. edhe për ta përjetuar frikën. Ishte ajo thirrje që ju thash mm-hmm. që përfundoi me një po të shpejtë, edhe që u rregullua rrugës duke vazhduar procesi. Jam ende duke menduar se ç'jam duke bërë atje. Okej. Okay. Dhe ende do të jemi në përpjekje për ta kristalizuar, por kjo është dhe e bukur e saj, besoj. Mendimet e ndryshme në fakt. Shikueshmëria është e lartë. Duket nga të tëra anketat që janë bërë apo nga vlerësime duke mbledhur edhe like-et. Po impakti njerëzve që takon personalisht për te komente, sepse ato shpesh janë nga njerëz që ndoshta s'kan një jetë private, një jetë normale dhe hedhin të gjithë mlefet që kanë në rrjetet sociale. Jo, jetë private kanë të tërë. Po, una është si e kanë cilësinë e jetës private dhe shpesh herë mund të ndodhë që komplekse dhe tyre personale i hedhin tek njerëzit që janë dhe publik. Po në raport me njerëzit kur i takon fizikisht, pra me njerëzit e thjesht, me qytetarët diku në market, këtë kur i takon si të duket impakti që ka patur emisioni deri tani dhe bashkëbisedimet apo debatet që mund të kemi patur aty. Këtë po e them jo vetëm nga gjykimi im, por edhe nga gjykimi vajzave. Duket sikur përballë nuk çot asnjëri asnjë gjë të keqe, asnjë lloj vlerësimi i cili të jetë negativ. Për të tërë jemi shumë mirë vazhdo, por ne e dim realitetin, e ndjem realitetin, jemi në gjendje të vlerësojmë dhe veten. Kështu që tani impakti duket pozitiv, pra sa mund të jetë një emision televiziv. Shohim që si do të vazhdojë. Le të vetëm tek pozitivja. Unë do doja në fakt të dija studentët çfarë të thanë. Studentët si kanë reaguar? Studentët sa herë që del që studentët shohin si figurë televizive kur je një personazh që del në emision, qoftë veçanërisht shumë të ndjekur, veçanërisht pranë Top Channel-it, i cili ka shikueshmëri shumë të lartë. Të shohin më tepër, duket sikur të besojnë më shumë në ato që thua, sikur dëgjojnë, sikur vinë më me qef në leksione. Po kaq. Kan thënë vetëm një shumë mirë.
nuk kam krijuar atë lloj marrëdhënie me studentët okay. që ti lejoj që të më të më gjykoj në performancë. Më pëlqen. Një raport shumë korrekt edhe me studentët, jo vetëm me persona të cilët për vite me radh mund t'i kesh ndjekur në seancat e tua të trajtimeve. E tham, nuk duhen ngatruar rolet. Rolet duhen mbajtur sa më të pastra, që të jetë e mundur në mënyrë që të funksionojnë proceset cilido. Dhe në akademinë, botën akademike, rëndësishme është që lektori të jetë lektor, studenti të jetë student, të bashkëpunojnë për zhvillimin e mendimit kritik të tëra me radhë, po jo për të gjykuar në nivel personal atë kurse është nevojshme. Emision me kaq shumë moderatore nuk është e lehtë të mbahet një linjë, le të themi, e diskutimit apo e fokusit tek shumë radh. Nëse do e kishe më shumë në dorë për të fokusuar diku më shumë, ku do doje të fokusohesh atë? Tek cilat tema më saktë? Tek cilat tema ndoshta ose të cilat? Dhe ishte rasti edhe tek emisioni që sapo kaluam. Unë do doja shumë, qoftë edhe nga thirrja personale që kam, do doja shumë që të flitej më tepër për shëndetin mendor. Sepse nuk është se prek njërin apo dy apo tre. Shëndeti mendor na takon të tërve. Është pjesë e shëndetit dhe problemet e shëndetit mendor janë shumë më të shprehura nga ç'duken apo edhe nga ç'tregojnë statistikat. Dhe vetë statistikat janë frikshme, po ti shohësh sa i përket nivelit depresionit apo të ankthit që përjetojnë njerëzit. Jo shkencërisht, por të gjithë neve mes njëri tjetrit e themi gjatë gjithë kohës, duket sikur ka ndryshuar diçka, duket sikur ka ndryshuar diçka, sidomos pas periudhës pandemisë. Sikur njerëzit nuk janë më të njëjtit, sikur problemet janë shtuar më së shumti në aspektin psikologjik. Këtë e vërejmë kur jemi në trafik, këtë e vërejmë kur punojmë, këtë e vërejmë në marrëdhëniet që kemi me njerëzit. Pak më agresiv, jemi pak më të padurueshëm. Pak më agresiv, duket agresivitet më i lartë, padurimi më i lartë. A ekziston pra, a është reale kjo gjë, është nga studimet ose të paktën nga çfarë ke testuar në thonjza nga pacientët ndoshta të tu, a është diçka reale apo është thjesht një perceptim që e kemi ne si qytetar? Apo dhe nga ajo çfarë shohim, qoftë në fytyrat e njerëzve. Në një lloj energjie me përhapur që duket pas, sidomos pas pandemisë, duket sikur është shtuar ky lloj tensioni mes njerëzve. Është shumë e vërtetë. E ka shumë studime që provojnë pikërisht këtë. Një pjesë e kanë të lidhur edhe me vaksinat. Unë nuk dua t'i hyja sepse nuk e njoh aq në thellësi dhe nuk do doja që të t'jepja pesh. Por ajo çfarë ndodhi veçanërisht gjatë kësaj pandemie ishte një gjë e paparë dhe e pandodhur ndonjëherë, kur gjithë bota bëri një lloj shutdowni, një lloj stopimi në vend dhe imagjinoni jo vetëm njerëz të thjeshtë, jo edhe aktorët, sportistët më të famshëm, njerëzit që ne i kemi idhuj, të tërë u bllokuan dhe u bllokuan aty ku ishin ose aty ku mund të shkonin dhe të qëndronin përveç disa ofruesve të shërbimeve. Djesh që të ndërpres përsëri, a nuk duhet të na bënte pak më të qetë kjo gjë, më njerëzor, më reflektues fakti që izolimi në vetvete nuk u bën mirë njerëzve. Si izolim. Prandaj është vënë sidomos kur është i detyruar. I detyruar sa më tepër kur ti ndjesh që edhe s'ke as fjalën tënde për ta thënë dhe po e the nuk ka për të dëgjuar apo nëse e thyen atë rregull që kanë vendosur tjerë ti përballesh edhe me pasoja ligjore penale të forta. Kështu që sigurisht që nuk është e lehtë dhe veçanërisht të jesh në një situatë pasigurie ku ti nuk e di që kjo gjëja mund të zgjasë 2 ditë apo 1 javë apo 3 muaj apo sa. Dhe ku nuk ke qartësi në lidhje me si ka për të vazhduar. Kur nuk e di se çfarë. Pra, jo vetëm izolim. Pjesa e pasigurisë është trauma më e madhe që kemi kaluar, më shumë se sa mbyllja ndoshta pasiguria që pasiguria. Ti bën shumë plane me mendjen tënde, në kokën tënde dhe në një moment saktuar çosh në mëngjes dhe asgjë s'e ke më të sigurt. Dhe janë të ndryshme. Të tëra gjëra tani më të ndryshuar. Bota siç e njihnim ta the new normality që e quajtën, realiteti, normaliteti i ri me të cilin duhet mësojmë të jetojmë. E kaluam nga ajo pjesa ku ne ishim qenie me mend që mund të vendosnim për veten tonë në qenie të cilat duhet mësoheshin dhe se si duhet lanin duart apo se sa larg duhet urinin njerëzve të afërt. Edhe ishte e vështirë për një pjesë të konsiderueshme të njerëzve ka lënë edhe pasoja të sigurt të vështirësie të madhe për sa i përket problematikave me marrëdhënien me veten dhe me marrëdhënien me të tjerët. Por edhe tash ia pak më gjerë edhe se pandemia. Ne si shoqëri jemi shoqëri e me keqardhje, them shoqëri që ka kaluar shumë trauma në kohë.
nuk jam duke bërë përgjithsim, por po përpiqem të rikujtoj që në një periudhë shumë të shkurtër kohore, sikur të kapim le të themi 30 vitet e fundit deri diku 40 vitet e fundit, kanë ndodhur kaq shumë ndryshime, kanë ndodhur kaq shumë gjëra saqë prindrit e kanë kaluar tek fëmijët atë traumën e tyre, fëmijët vet janë rritur, janë bërë me fëmijë edhe nuk janë shumë të sigurt edhe se si duhet të trajtojnë veten, se si duhet të trajtojnë marrëdhënien me tjetrin, se si duhet të trajtojnë fëmijët, nuk dinë se si të vendosen me sistemin arsimor, nuk dinë se si të vendosen me sistemin gjyqësor, me atë shëndetësor, pra një humbje besimi në nivele shumë të larta që të çon ka jo pasiguria që po flisim pak më parë, një pasiguri që në finale të bën të shtohet edhe ai ankthi ekzistencial me cilin ne kemi lindur, edhe sa më tepër që zhvillohemi kuptojmë që është atje ka absurditetin e vet. Shëndeti mendor duhet flitet pak më tepër, po thua Jorida në ekrane dhe ndoshta në programin që ti tashmë je pjesë, në vazhdim do të ketë her pas here tema të tilla dhe jo pa qëllim, un kam shumë dëshirë që të dalim tek një aspekt më social. Pra, ne shqiptarët së fundmi po ndjej, po edhe me sa po shohim, po e kuptojnë rënd cin e psikologut. Pra në situata të ndryshme të jetës tyre, në një ngarkesë emocionale, në një traumë që mund të kenë përjetuar, kanë filluar ti drejtohen më së shumti psikologut. Nuk e dija ke vënë re edhe ti vetë si profesioniste këtë gjë, por të doja të dija impaktin e parë që duhet ketë një person me psikologun. Si duhet jetë ky takim i parë me psikologun për një njerëz që ndoshta nuk e ka patur kurrë këtë ide për të kontaktuar ose për të lënë një takim apo pas një traume duhet ta takoj patjetër. Është pyetje shumë e bukur, shumë e gjerë dhe është e vështirë për ta kapur edhe për ta nisur. Duhet kuptojmë që tani më pozicioni, profesioni i psikologut është i rregulluar dhe ne mund ta shohim në shumë institucione. Psikologu gjendet në shkolla, gjendet në sistemin e policisë, në sistemin penitenciar, gjendet në sistemin shëndetësor. Pra, marrëdhënia me psikologun mund vendoset edhe pa vajtur drejt për drejt ke psikologu me një kërkesë tënde, por i shtyr nga rrethana tjera, apo qoftë edhe me vendim gjykate. Pra, varet se si është qasja. Kam përshtypjen se ti po i referoheshe kur ti zgjedh të shkosh tek psikologu në një praktikë klinike. Të shkoj. Në të tëra rastet, përfshirë atë të përzgjedhjes, marrëdhënia duhet të jetë, psikologu duhet kuptoj me kë ka të bëjë përballë vetes. Dhe psikologu është njeri, është me të gjitha hallet, shqetësimet, sfidat e jetës vet, me ngarkesat e veta, po ashtu, por është një profesionist i cili ka pasur thirrjen në një moment të dhënë, ka pasur dëshirën për ta ushtruar profesion, mund të ketë ngecur në atë profesion, por është një person që është atje për të ndihmuar tjerët. Kështu që fokusi nuk duhet të jetë ke psikologu, fokusi duhet të jetë ka ai që ka ardhur. Dhe psikologu pikë së pari duhet të kuptojë se cili është problemi që e ka shtyr personin që të vi. Duhet ta njohë më mirë personin. Duke i lënë mundësinë që të shpreh veten. Shumë herë ama vetë njerëzit kanë vështirësinë që t'ja njohin apo t'ja pranojnë problemin vetes dhe vetëm kjo si proces mund të shkoj, mund t'jetë pak i gjatë, mund kërkoj ide më tepër se 2 apo 3 seanca. Nga ana tjetër do duhet bërë, veçanërisht psikologët klinik, duhet bëjnë edhe një vlerësim të rastit edhe me forma të tjera, jo vetëm përmes intervistës klinike. Ka raste për shembull që duhet, pasi ti merr sinjalin e parë, ti kupton që mund të jetë i nevojshëm një vlerësim mjekësor i personit. Mos krijon pak presion të mbi pesh fjala shëndet mendor, ndoshta dikush kalon direkt pasën, mund të jetë thjesht një situatë ose një moment i keq i dikujt që do ta kaloj në mënyrë pak, le të themi, më shkencore nëpërmjet një psikologu. Shiko, Arber, ne të tërë kalojmë periudha të vështira në jetë. Periudha humbjesh të forta, periudha sfidash të forta, periudha përballjesh me gjëra që si kemi menduar që të pakën kemi thënë me gjast nuk na prek neve ose jemi përpjekur që t'i mbajmë larg vetes. Këto periudha sa janë të zakonshme, aq kanë dhe nevojën e tyre për t'u trajtuar nga vetë personi me veten e vet njërë, për t'i kuptuar. Është normale që në periudhë zie ti të shfaqësh simptoma depresive. Është më se normale, do të ishte abnormale e kundërta. Ne do ta quanim bllokim emocional.
dhe blokimi emocional në fakt edhe në pikësime kur renditet është më i lartë se sa po ti jesh duke qartër kohën, sepse blokimi emocional mund të shkaktojë një problem shumë më të thellë në një moment të dytë. Kështu që është normale që të përjetosh se jemi njerëz, jemi me gjithë vulnerabilitetet tona, me gjithë ato dobësitë tona. Është normale që të vuajm, është normale që personit i lihet kohë për ta përjetuar vuajtjen e vet. Dhe nëse personi e ndjen që duhet shkojë që të marrë një ndihmë diçka më thellë, pranë mjekut apo pranë personit të cilit i beson, që mund të jetë një figurë religjioze, apo pranë një psikologu, apo pranë një shoku të ngushtë, duhet ta bëj, sepse ajo që s'duhet të ndodh është izolimi. Kur njeriu mbyllet në vete, zhvillohet një monolog rënda vetës i cili nuk është pozitiv. Ndimon e folura, Jurida? Ndimon, dhe një pjesë të studentve fatmirësisht dhe fatkeqësisht e kanë kuptuar që ti jesh psikolog do të thotë ti jesh një vesh i mirë. Dhe ja atje për të trajtuar problematikën që ka personi, ose për të zgjidhur problematikën aktuale që ka personi. Është punë, nuk tani... është thjesht... Se gjatë bisedës po kuptoja që ti je një ndër psikologët që ne në Shqipëri e njohim si një ndër gratë që ka luftuar fort për kauzat të ndryshme, për shëndetin mendor dhe për shumë gjëra të tjera. Po flisnim pak më parë për traumat që mund të kalojë gjithë secili nga ne. Po një psikologe, a shkon tek psikologu kur kalon vështirësi në jetën e saj personale dhe në rastet kur duhet të ketë një, le të themi, një takim me një prej pacientëve dhe është vetë ngarkuar? Si funksionon? A duhet të jetë pikërisht ajo dita për dhënë maksimumin apo edhe mund të anullojnë këtë seancë? Kjo është interesante dhe shumë fakt si pyetje, dhe a merr energji nga ndoshta nga negativiteti i momentit që mund të ketë pacienti, nga problemet që mund të ketë pacienti? Dhe kur merr kaj shumë, se duhet të këshillosh me ndoshta me qindra apo me mijë njerëz, si përballohet? Jo, ai shumë po. Si përballohet? Ideja është kjo që si pjesë e formimit psikologët duhet të marrin pjesë në seanca klinike. Okay. Këshillimi, qoftë kjo apo psikoterapia, në varësi të drejtimit që kanë psikologët, është e nevojshme për të marë edhe ato kreditet që të duen për të formuar. Si që janë dhe të nevojshme, bërja e praktikës të punës. Ju e dini që unë kam studuar dhe jashtë dhe ishin 750 orë punë praktike me pacientët të cilat ishin të supervizuara. Dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, problemet e shëndetit mendor, sipas statistikave, janë shumë të larta. Dhe ku unë jam hasur me probleme të cilat nuk i dija kur isha duke lexuar DSM-5-ën, i kisha kaluar kështu, interesante, po që nuk e shija si kaq reale, dhe ndërkohë ti shija aty sindroma e fetusit alkoolizuar më ka bërë shumë përshtypje, sepse situata njerëzore, problematike pa fund, me cila duhet merresh edhe ti shije gjithë procesin e vlerësimit që shkon dhe 6 orë, dhe që merret edhe nga vlerësimi fizik deri ka largësia e syve sa ishin me njëra tjetrën e kështu me radhë. Pra, për të kthyer ke pyetja, a duhet një psikologe? Para ne e bëjmë se kemi pjesë të formimit. E dyta, kur është organizuar në klinika në cilat janë disa psikolog, ka momente, le të themi një herë në javë ose një herë në dy javë, në varësi të si është organizuar, bëhen këto takimet e stafit ku jo vetëm diskutohen rastet, po diskutohen dhe problematikat personale dhe ato me rastet. Ka psikolog ndër ne që shkojnë tek kolegët për të për të ndjerë ose për të sqaruar një problem me veten që mund mos ta, a kam vajtur unë? Jo. Jo, por do më duhet ndonjëherë ta bëj. Ajo që doja të shtoja këtu është, kam dëgjuar herë pas here në Shqipëri, okay, është ky sekreti profesional, asgjë nga ajo dhomë nuk duhet të dalë, askush nuk duhet të marr vesh asgjë, por kam dëgjuar raste, nuk po flasim me emra specifik, që dalin problematika sa i përket sidomos personazheve të njohur shqiptar. Se funditës shqiptarë mbetemi prapë, kupton, thashë themi është a jemi shpjese... prapë ne, do me thënë shqiptarët apo balkanasit si natyrë që e kemi qef këtë gjën, apo psikologu ende, psikologët në fjalë që mund t'i nxjerrin këto lloj sekretesh, nuk e din ende pozicionin e vërtet dhe të rëndësishëm që kanë?
Jo, jo, e din, e din. E din edhe njohin edhe kufizimet që kanë në lidhje me procesin e punës dhe një ndër më kryesoret është konfidencialiteti. Ka disa raste ama që ngatrohen konceptet, ju folët për rastin e personazheve të njohura. Mund tjetë që tjetua diku në mirë besim që këshu më ndodhe dhe me një loj krenarie, por nuk është gjëja për të bërë dhe vetë aji që është duke dhe thënë e di që s'duhet a bëj. Kjo është e sigurt. Mund të ndodhi rasti tjetër ku ti mund t'jesh në dilemën midis kush është klienti yt, të ka ardhur fëmia i cili është i mitur, ndërkohë që është dhe prindi dhe prindi do të di në lidhje me fëmin, dhe me që përmendëm Amerikën, legjislacionet ndryshme kanë të ndryshëm në sa i përket elementit të konfidencialitetit, por klienti është prindi. Do me thënë, është ai që po paguan. Pra prindi në këtë rast gjitha, duhet të marr vesh. Duhet të marr vesh ato që duhet. Okay. Dhe që fëmia të jetë në DNA në lidhje me çfarë do të marrë vesh prindi. Kam qenë edhe unë në pozitën ku fëmia ka qenë adoleshent, ka qenë përdorues droge, ka pasur idejim suicidal dhe sigurisht ja kam bërë të qartë klientes në moment, në rastin konkret, në moment që këtë gjë kuptohet me mënyrën se si duhet, që këtë gjë mua do më duhet ta bisedoja edhe me të afërmit e saj, vetëm do të na duhej që të gjenim mënyrën se si ta bënim këtë bisedë që të ishte edhe më e lehtë për të. Po më shijon shumë kjo biseda tani, më duket sikur jemi të dy para një seance. Në një seancë e cila po na ndihmon të kuptojmë shumë gjëra, jo vetëm për mjedisin që na rrethon, po edhe për veten. Pra në shumë raste e kam gjetur dhe veten tek ajo që po flet Jorida dhe kohë të fundit në fakt jemi dëshmitar të gjithë. Kemi pasur raste të humbjes së jetëve të grave dhe vajzave, kemi pasur raste dhune, shumë gjarje të cilat mund t'na kenë tronditur si shoqëri. Si një nën djemsh dhe psikologe në të njëjtën kohë, po ta lidh prapë profesionin me jetën tënde personale, çfarë këshillesh mund t'i japim djemve apo ti vetë, çfarë këshillesh jep djemve në marrëdhënie me vajzat, në marrëdhënie me mjedisin që i rrethon, për të bërë le të themi qytetar të cilët kanë një peshë emocionale të rëndësishme, mund të jenë pikë referimi për një vajzë të caktuar. Me pak fjalë, unë si nën vajzash, çfarë pres në të ardhmen tek shoqërimi i tyre me djem që janë rritur siç duhet? Shumë komplekse si pyetje. Çfarë u them unë fëmijëve të mi? Unë fëmijët e mi janë përpjekur që në fakt të rrisme më të mirë në asaj që di. Dhe sigurisht që bëjt e gabime rrugës, janë të pashmangshme. Nuk jam vetëm unë faktori edukues i tyre, është edhe shkolla, janë edhe familjarët e tjerë, njerëzit që përkujdesen për ta. Pra, mund edhe të kemi përballje mendimesh të ndryshme në një moment të dhënë. Ajo që kam bërë unë është, e kam shtyrë edhe më përtej nga çdo të ishte e rregull që të bëja. Unë i kam thënë që vajza duhet i trajtoni si princesha. Duhet i trajtoni me gjithë përkujdesjen. Janë shoqet tuaja, por janë vajzat disa mamave, siç jam unë për ju, edhe mendoni se sa keq do ndjehesha unë nëse dikush do t'ju trajtonte keq. Kot. Apo për një arsye, e keni gjithë mundësinë që të e ke bërë shumë të thjeshtë situatën duke kam, i thënë fjalët. E kam bërë kështu dhe kjo është pas një droje edhe fëmijëve përballë tani pasi potencialisht e dëgjojnë ndonjëherë këtë bisedë, sepse e kam bërë vërtet kështu. Dhe kur e kam vënë re që e kanë shkelur për ndonjë gjë apo për një tjetër, jam siguruar që të kuptonin peshën dhe rëndësinë e asaj që e kishin bërë në mënyrë që të mos ta përsërisnin më. Sepse shoh që ka shumë agresivitet. Dhe nuk do doja që agresiviteti të ishte agresivitet gjinor me baza të tilla. Më vjen keq sepse fëmijët sot sado që të përpiqemi që t'i mbajmë larg mediave sociale, po janë të vërfshirë. Në sistemin arsimor kanë të tillë që u duhet që të jenë me pajisje elektronike përpara. U habita një ditë kur djali im Mateo, 10 vjeç, më tha, mama, pse vajzat janë pas lekut? Përse u pëlqen kjo gjë? Dhe i thash, po ti nga e ke krijuar këtë përshtypje? Po sepse kështu thon të tërë që vajzat duan jetën e bukur dhe unë jam i shqetësuar sepse nuk di se çfarë duhet bëj që të bëj aq shumë para sa në të ardhmen të bëj atë që presin vajzat që unë duhet bëj. Edhe mu deshti sqaroja që është që është një perceptim, imagjinoni ti e shpjegosh një 10 vjeçari që ngjan më i rritur nga ç'është po është 10 dhe mu deshti sqaroja që jo, nuk janë vajzat kështu, është ajo çfarë
të ka rastisur të shohësh ty, sepse ti ke njerëz të tjerë që i ke pranë, ke maman tënde, ke gjyshen tënde, ke njerëz të tjerë, teze, nalmën, të gjithë çfarë janë njerëz që praktikisht janë duke punuar fort që ti të kesh kushtet në cilat je ti dhe vllai yt, edhe të maksimizojnë ty në potencial në mënyrë që ti të jesh shumë i aftë për veten tënde dhe për të gjetur në të ardhmen njerëz me cilët të duash të shoqërosh që janë të ngjashëm me ty, jo njerëz që presin prej teje. Vajzat nuk janë viktima, nuk janë as kukulla, janë njerëz të cilët duhet të kenë sikurse përfitimet ashtu dhe inputin e tyre në marrëdhënie. Por në fakt ka bërë një pyetje që është është një ndjesi kolektive në shoqërinë ku jetojmë sot apo jo. Kurse e ka kapur diku në një cep dhe të ka bërë një pyetje të çuditshme. Domethënë duket sikur një pjesë koncept i krijuar e madhe e meshkujve në Shqipëri dhe të zonjushëve pas anës tjetër. Edhe për te i Shqipëri sepse. Po sidomos në Shqipëri të paktën ku jetojmë, duket sikur është ky presion i madh që patjetër do të bësh lek, sepse të bëre lek nuk të hedhin syt gocat, po të hodhin syt gocat, ti s'ke bërë asgjë, ndërkohë gocat duken. Ndërkohë ja ku keni një gocë këtu që është lidhur me bashkëshortin kur ai ishte pa punë. Kështu që të gjitha mitet arbër bien poshtë në lidhje me këtë. Fatkeqësisht tash duket sikur është masivitet, por duhet që për ata që ne i kemi xhan dhe fëmijët rastin konkret patjetër, duhet t'ju tregojmë mitet pozitive, sepse shpeshherë fatkeqësisht të vërteta më tepër sa pozitive, të vërteta. Mitet negative duket sikur e han më fort marketingu dhe publicitetin dhe kjo është e keqja në çdo lloj situatë. Jordan, ne pa kuptuar, kemi kaluar shumë minuta të këndshme së bashku dhe e nisëm bisedën me programin Goca dhe Gra, ku ti tashmë je pjesë dhe je një prej moderatorëve të këtij programi. Jemi drejt fundit intervistës. Por ajo që unë do doja të pyesja në këtë, e kam dhënë një pyetje të shkurtër se e kam kështu, duket se e kam personale, po duhet ta bëjmë. Jo, është një mit i përgjithshëm që thon njerëzit, sa më shumë ke, aq më shumë probleme ke. Dalim prapë te këto mitet e përgjithshme. Ndërkohë, vaj buk krype zemër, duket se ata njerëz janë më me pak halle dhe më të lumtur. Si qëndron ekuilibri? Ne jemi të lexuar mjaftueshëm që të kuptojmë që përballje mes brezash në periudha të ndryshme kohore është dukur gjithmonë sikur ata përpara kanë qenë më mirë, ne tani jemi më keq. Në rastin konkret, buke kripe zemër kur ka qenë ajo shprehje dhe jeta ka qenë shumë e thjeshtë. Nëse kishe për të krahasuar, kishe për të krahasuar me brenda familjes tënde apo me komshiun apo brenda fshatit apo kurse tani një gjë bën dhe mund të ta marrë vesh edhe më i fundit në botë që ti as ke pikën e ides se ekziston, thjesht vetëm se ka dalë një video e cila të përfshin ty aty brenda. Kështu që problemet mund të shtohen duke pasur, duke mos pasur, sepse jeta është bërë jashtëzakonisht komplekse. Dhe ekuilibrin ne mund të përpiqemi ta mbajmë dhe duhet ta kërkojmë që ta mbajmë në një botë që është kaq në ndryshim tani sa nuk e dim se çfarë është duke na pritur. Ju i pat humanoidët e Teslës, e Elon Musk. Imagjinoni se sa mund të ndryshoj jeta qoftë vetëm nga ky zhvillim. Ishin duke u bër prej 10 vitesh humanoidët në Kinë, por ka një peshë tjetër. Qëra fjala, unë me zikoj presë në staff ti marë 4-5. Në staff. Ka që unë po mendoja nga aspekti etik, në qofë se nuk vendosen regullime shumë të forta dhe nuk merë dikush përgjegjësinë për t'i kontroluar. Dhe jashtë kontrolit situatë. Theuni në daqe dhe njerëzit dalin jashtë kontroli. Imaginoni me disa pajisje të cilat mund të mësojnë që t'jenë shumë herë më inteligjente se ty, dhe që mund të marrin komandë në një moment të dhënë edhe ti se di nga të vjen e mira në rastin konkret. Prandaj është jeta e thjesht, ka të mirat e veta të jetës thjesht, por nuk jemi më në kushtet e jetës thjesht. Duhet ta përballim jetën me këtë jetën e komplikuar që na erdhi me shumë gjëra. Jurida, përpara se të mbyllim këtë bisedë shumë të këndshme, do të të dija nëse ke një tjetër projekt. Pra tashmë jetë goca e Gra. Ke studentët për t'i dhënë të gjitha direktivat e duhura. Ke projekte të tjera të cilat lidhen me suportin tënd, qoftë pjesë e UNICEF-it apo avokatit popullit dhe shumë angazhime të tjera. Çfarë mund të bësh tjetër nëse ke një projekt të cilin ndoshta nuk e ke realizuar apo e ke në plan të bësh?
çfarë do dëshiroja të bëj apo çfarë ka, sepse janë disa gjëra, janë disa gjëra në paralel që janë në përpjekje për të zhvilluar, të cilat un jam duke i mbajtur aktualisht edhe prej fazës personale jetësore në cilën ndodhem, jam duke i mbajtur në një farë mënyre pezull apo duke u përpjekur që ti marr angazhimet me kujdes, sepse nuk dua që ti marr përsipër dhe pastaj ti lë përgjysëm. Kështu që projekte ka, por jam unë që jam pak më e tërhequr dhe i kam vënë pak më tepër pesh familjes në, siç e thash, në këtë periudhë jetësore, sepse aty më duhet që ta kem fokusin kryesor. Thënë kjo, jam në përgjegjësi departamenti në një universitet njohur dhe më duhet të jem në lartësinë e detyrës edhe atje. Jam tek vajzat e gra, bëj praktikën klinike, praktikisht jam goxha plot në të njëjtën dhe më duhet ndërkohë të përkujdesem edhe për fëmijët goxha, pasi dhe ata ka nevojë për kurset e tyre. Kështu që na duhet ndonjëherë që të përzgjedhim midis gjërave që kemi potencialin të bëjmë, por që na duhet që të mos t'i bëjmë në një moment të dhënë, sepse ca gjëra tjera kanë rëndësi. Kanë rëndësi prioritare. Si e shoh goca dhe gra në vazhdim? Shpresoj me sukses. Atë shpresoj, le ta shohim. Të urojmë shumë suksese në çdo iniciativë tënde, sidomos në këtë projekt të ri shumë interesant mes gocash dhe bisedash shumë të bukura, me mendime të ndryshme, por që kanë, le të themi, peshën e duhur për secilën nga ju. Neve të dy do na vinë një faturë tani për psikologji dhe për gjithë, vinë një seancë të papaguar. Jo, absolutisht. Ishte shumë kënaqësi, ishte shumë kënaqësi që ishe në radio me ne. Faleminderit juve. Ne jemi në fund të programit, dëgjohemi të mërkurën tjetër. Kalofshi bukur. Ciao.